të dashur miq, kjo ishte Portokallia. Besoj se kemi kaluar një mbrëmje të bukur dhe të kemi justifikuar në këtë mënyrë pritjen tuaj për rreth 2 muaj. Ne ju lutem takimin tonë të radhës si javës tjetër, deri atëherë ju takofshim dhe natën e mirë. Faleminderit, natën e mirë. Kojm trupën për hymnin. Shqipëri,